Rreth 8 kilometra larg qendrës së qytetit gjendet plazhi i Kallmit. Ndonse natyra është treguar dorëlëshuar për vitesh, ky vend është larg vëmendjes së pushtetit vendor. I zhytur mes gjelbrimit, gjineshtrave dhe i rrethuar nga kodrinat, ky plazh qëndron pothuajse i boshatisur gjatë stinës së nxehtë. Me guralec dhe ujë të pastër, me shkëmbin të kthyer në dall kthyes dhe trampolina natyrore, ai është krejtësisht i ndryshëm nga plazhi i madh Ranori i Durrësit. Arsyeja kryesore e braktisjes së tij është mungesa e infrastrukturës së zonës. Rruga që të çon drejt këtij plazhi është krejtësisht e degraduar. Bashkia e Durrësit duket se nuk ka menduar për zhvillimin e kësaj zone ku ka edhe banor përveç pushuesve. Asnjë investim gjatë gjithë këtyre viteve. Shprehet për Adrianet, ky banor, i cili tregon vështirësitë me të cilat duhet të përballen si pasojë e gjendjes. Një rrugë ku gjatë sezonit të shirave e ke të pamundur kalimin. Gjendja e kësaj rrugës ka qenë që shkon e xhaxhit në ver me kaldrëm, si puna si të shihni sot. Këtej ka pas kanal i vogël që kulloshin taracat, edhe këtej më tonë ke vllajëti. Po ne më është bo, s'ka ndalë fare. Nuk ka ndërhyrë asnjëherë. Asnjë përveç se ne për shembull, që vim në karrocë çakull për të shtruar se nëse këtu nuk blen. Është problematike besoj. Po, po. Në ver mi fjalë kështu, po edhe me rashi këtu s'ka lodot. Në strategjinë e zhvillimit afatmesëm të qytetit të Durrësit, Kallmi konsiderohet si zonë turizmit elitar. Por mungesa e infrastrukturës e bën të paprekshëm këtë plazh për shumë turistë vendas dhe të huaj. Sipas këtij banori të zonës, nëse do të rikonstruktohej rruga, atëherë do të kishte një bum ndërtimesh. Po, kene kërkes, po kërkes ka qenë që me kodhe, këtu nuk ipet leje. Se këtu po udo leje, këtu fillojnë gjithë ndërtimet. Te po u bo rruga, detyrimisht, pengon ke vllajëti, se nuk të le. Kush të hy këtu? Si është? Tu në me të bi, dhe shi, hajde fol me moti, hikën rrugë këshu. I ke frikë me thyrë qafën. Edhe në kohë, mi fjalë me zarhetët, si dhitë. Një zonë që shtrihet përgjatë vijës bregdetare dhe ku të vetmet investime i përkasin banorëve apo subjekteve tregtare që operojnë në këtë hapësirë. Mungesa e vëmendjes nga autoriteti vendor dhe jo vetëm e mban larg shumë pushuesve që preferojnë plazhet e vogla, freskinë, qetësinë dhe pastërtinë e shumë dëshiruar. Pa infrastrukturë rrugore ku drejtuesit e automjeteve duhet të mendohen dy herë përpara se sa ta përshkojnë këtë segment. I shndruar në mushkërinë e blerë të qytetit, Kallmi pret më shumë pushues dhe mbi të gjitha investime cilësore.